Performanca pozitive në mbledhjen e të ardhurave ka bërë që qeveria të rishikojë buxhetin për herë të dytë këtë vit, duke bërë një rishpërndarje të tyre në disa sektorë. Qeveria ka vendosur që të shtohet fondi me 500 milion lek për fermerët, si dhe të jepet 1.3 miliard lek kompensim ushqimor për punonjësit e policisë për sezonin turistik. Neve kemi rritur financimet shtesë për Ministrinë e Bujqësisë me rreth 500 milion lek në mënyrë që të mbështetet skema e granteve të fermerëve. Nga ana tjetër kemi rritur financimin shtesë në masën 250 milion lek për Ministrinë e Shëndetësisë në mënyrë që të financohen projekte të shërbimit të kujdesit parësor dhe dytësor. Kemi rritur financimin për Ministrinë e Brendshme në vlerën rreth 1.3 miliard lek për kompensimin ushqimor të policisë krahas orëve shtesë të punës, të cilët ato do të përfitojnë në kuadër të sezonit turistik. Sikundër, kemi rritur fondet për Ministrinë e Arsimit dhe të Sportit me vlerën 300 milion lek për shpërblimin e sportistëve të cilët kanë arritur rezultate të mira sportive. Nga ana tjetër, një pjesë e fondeve do të shpërndahen për sektorin e ujësjellës, kanalizimeve dhe infrastrukturën. Kemi rritur financimet edhe për ujësjellës dhe kanalizimet në vlerën rreth 2 miliard lek, ku është bërë një punë relativisht e madhe, por që ka akoma nevojë në këtë sektor që të investohet. Natyrisht që do të vijohet edhe për të financuar në infrastrukturën qoftë kombëtare, qoftë lokale apo rurale, dhe në atë infrastrukturë e cila do të luajë një rol kyç në zhvillimin ekonomik të vendit. Në 7 muajt e parë të vitit, buxheti i shtetit ka argëtuar 402.5 miliard lek ose 103% e planit të periudhës. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, rezulton të jenë mbledhur rreth 30.4 miliard lek apo 305 milion euro më shumë se 7 mujori i vitit 2023.